Paralajmërimin e Shobaz për këtë cim të raporteve me Kosovën e ka komentuar të mërkurën krye parlamentari Glauk Njufca. A i ka thënë se nuk është mirë që po qërtohemi nga Amerika, por si pas ti, kjo e fundit nuk po i kupton drejt qëllimet e Kosovës. Kjo nuk është e mirë për ne, natyresht, ne pranojmë që është një gjë e keqe për Republikën e Kosovës. Ta bëjmë një dialog të hapur e të shtruar me të gjithë miqtë dhe partnerët tonë që të argumentojmë ndoshta më mirë pozicionet tona. Ndoshta pozicionet tona nuk po kuptohen drejt prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Partitë opozitare po kërkojnë që Kurti të raportoj në kuvent për gjithë situatën e krijuar në veri të vendit. Nuk ka kurfar kuptimi që të mbohen seanca tjera, pra seanca të rregullta, qofshin vazhdime, qofshin seanca re. Në këtë gjendje çfarë u kriju, pa pas një raportim nga kryeministri i Republikës Kosovës. Në ramë dakord është që mbledhja radhës që mbahet të premten të ketë vetëm një pikë të rëndë ditës, ku do tjetë raportimi i kryeministrit dhe debat parlamentar me kryeministrin lidhur me gjendjen veri. Ndërkohë AAK po kërkon mocion mosbesimi për qeverin Kurti. Është tepër me rëndësi që të nisë një mocion i mosbesimit të qeverisë Kurti, dje kemë kërku që ajtë dorëhiqet. Opozita ka thënë se nuk ka asnjë kuptim mbajtjes së seancave të rregullta dhe presin që Kurti të